Mirë mbrëma të nderuar shikues, po nisim bashkë edhe një edicion të debatit politik në kuadër të fushatës parazgjedhore 2021. Një ditë para hapjes së fushatës jemi sonte dhe do të flasim se si do të vazhdoj fushata zgjedhore. Do të ndalemi pak tek aktivitetet e këtyre ditëve, ka pasur takime e premtime të bazuara në programa apo jo, do të flasim me përfaqësues të partive politike. Kam të ftuar në studio zonjën Fatbardha Emini Halabaku nga LDK, mirë se erdhe zonja Emini. Mirë se erdhe, faleminderit. Është zonja Teuta Haxhiu nga AK, mirë se erdhe zonja Haxhiu. Mirë se gjetë. Është zotri Faton Peci nga lista Vjosa, konkuron me lëvizjen vetëvendosje, mirë se erdhe zotri Peci. Mirë se gjetë. Si dhe zotri Arben Fetoshi nga Partia Demokratike e Kosovës, mirë se erdhe zotri Fetoshi. Mersi, faleminderit. Po nisim ju, zonja Haxhiu. Aktivitetet të shumta, takime e premtime, kështu e thashe edhe në fillim të prezentimit të këti edicionit të debatit politik, realisht edhe AK ka pasur takime të tila me strukturat, ndoshta edhe paka shumë edhe me qytetarë, si kanë shkuar këto dit, një dit para fushatës, hapjes zyrtare? Pikrisht, unë veç para një ore, unë dova prej takimit të fundit për sot, gjdo orë, gjdo dit, takime me njerës, me qytetarë të këti vendi, të mobilizum si kur ma parë, që alianca del fuqishëm në këto zgjedhje, pa premtime të mdoja, sepse na besojnë, e din për çka po garojmë, dhe po na motivojnë në gjdo takim, sincerisht ju thëmë, që ndoshta mbështetja më madhe që ka ndonë do njëherë është pikrisht në komunin e Gjakovës që tash prej nga po vi, por jo vetëm, gjdo jemi normal se cili kandidat për deputet, strukturat anën banë të shkepura, sepse alianca po fuqizohet në gjdo komunë të Kosovës, në gjdo lagje, në gjdo fshatë, të regojnë edhe takimet që janë publike, por ka shumë prej tyre që nuk janë publike, shumë prej tyre unë preferoj që të më zbohen publike. Pse zonja? Pse mos bëhem publike? Thjesht mu më ko, jo për shkak, po thamë personalisht për vete, jo sa takime në brenda ditës bëj postoj, kushtimisht, në rjetë sociale. A ty po bëhet fushata në rjetë sociale? Sepse njerës pra besojnë edhe takojnë edhe flasim shtruar, duke unë joft me shumicin e tyre, nështëta jemi taku, mos thamë shumë shpesh, por ka përtej Gjakovës, Deçanit, Dugadinit në përgjësi, njerës që pëjt akujmë, dhe nuk mund, unë nuk arri të postoj gjdo takim. Pra ndaj, po thëmë, nuk është vetëm ajo që shifet, sepse jo gjithë shka mund të bëhatë rjetë e sociale, të këne qytetarët dojnë të ulemi, dë bisedojmë në katër sy, dhe të flasim për mobilizimin, po thëmë, dhe fuqizimin, e aliancës për te Dugagjinit që ka e ka të regu, pra e keni pa që Drenica është në kom, ka shi, du më thonë, qëndrime edhe gjdo dit fuqizimit, po thonë, për kratë programit tonë edhe listës që e kemi ndër listën, listat më të mira e të shtrira në kretë Kosovën. Do të diskutojmë për gjitha këto, sepse po të ishim në një intervjis shtu, do të ndërhyja më shpesh me kundërbytje, po dua që në debat të hyje dhe zonja Emini, është interesantë të gjithë juve që ju presë para se të hymë studio, vini nga tereni. Fushata pra bët në teren aty ku takoni edhe qytetarë. Qëfar për ju thonjë qytetarët, zonja Emini? Ne po thua se jemi çdo ditë në takimet mobilizuese me strukturat e LDK-s, edhe pse qeveri aktive në punë, por jemi edhe pranë qytetarit në prezentim të punës tonë edhe të programit qeveresës për zgjedhjet e 14 shkurtit. Tereni të regon shumë, nuk është tereni aj që shifët në Facebook, por është tereni strukturave të LDK-s. Ju e dini që Lidhja Demokratike e Kosovës e ka një shtrirje në tërë Kosovë. Nuk është parti e regioneve apo e provincave të caktume, por është parti e tërë Kosovës dhe e shtrirje në saj politike e ka në për të gjitha në ndegët apo lokalitetet e komunave. Nuk ju ka ndëvizur struktura? Absolut, unë e vi nga dega e vitis, një deg fituse, bënd shumë edhe në zgjedhjet e fundit edhe në zgjedhjet lokale, një region apo një degë cila edhe për zgjedhjet e 14 shkurtit, po pregaditët në njërë masu vike që tjetë fituse Lidhja Demokratike, strukturat e LDK-s nuk kanë lëvizur në asë një degë, në veçanti edhe në komunën e Vitis,
përkundrazi kemi afrim të njerëzve të cilët më parë nuk e kanë nuk kanë qenë mbështetës të lidhjes demokratike, por puna e mirë e qeverisë Hoti, puna e mirë e nivelit lokal e kryetarit Haliti, puna e mirë me strukturat e LDK-s në degën e Vitis, ne kemi një mobilizim që unë personalisht nuk e kam pritur për arsye se ka qenë një vit I pandemisë, të them të drejtë, ndoshta për një vit nuk kemi takuar me strukturat që u kanë në dëm të LDK-s lirisht mujë me thonë, për arsye se lidha demokratike ka shtrirën e sa jo vetëm si degë, si subjekt, për I ka dhe dy strukturat, forumin e gruzë dhe forumin e rinis, ne nga me nxezi, deri në mbrëmje jemi çdo ditë në kontakt me aktivistët tanë, me strukturat, me bizneset, me njerëz që dojnë mi u bashku rrugës së drejtë, rrugës për të arritur shtetin e Kosovës. Zotri Fetoshi, I rinë në këtë fushatë në kuptimin që kandidoni për herë të parë dhe ja keni mësuj politikës, por besoj ja keni marë dorën kësaj punës së fushatës, sepse zbesoj që ju kanë zëmë pa përgadit, në anën tjetër PDK-ja po del me një platformë të programeve, sa po jeni të, po esni me njëjtin program në fushatën tuaj me strukturat partisë? Faleminderit shumë. Fitore, është krejt normale tani që nga se cili kandidat, nga se cili subjekt politik, të dëgjojmë këto fjalë të mobilizimit, të takimeve me qytetarët dhe në kuadër të parafushatës besoj që është e dukshme që të gjitha subjektet garuese janë në përpjekjet e tyre që të përqojnë mesazhin tek qytetarët, mirë po Partia Demokratike besoj që ka dëshmu edhe kësaj radhe që është subjekti më serioz me ofertën e parë politike, me planin rrimë këmbje, ka qenë partia e cila ka dëshmu se në çdo kohë është e përgatitur për sfidat të tilla, si që janë zgjedhjet, të ndonë se këto zgjedhjet të shpeshta, ne jemi të sigurt që janë breng dhe shqetësimi të gjithë qytetarëve për shkak të pasigurisë dhe jo stabilitetit institucional që reflektohet nga dështimet e kohëve të fundit në veçanti, e koha e fundit I takon periudhës opozites konstruktive të Partisë Demokratike të Kosovës, dhe mbi këtë bazë ne tani jemi aktivisht të përkushtuar që të bashkëbisedojmë sinqerisht dhe me durim me të gjithë qytetarët anëkënd Kosovës, me qëllim që të bisedojmë për sfidat, për faktin që vendi ynë ndodhet në një udhkryq përballë sfidave shumë serioze, dhe programi Rimëkëmbje është programi I artikulimit më të mirë të tejkalimit të këtyre sfidave. Jemi duke pa për dit një mobilizim, jo vetëm të strukturave të Partisë Demokratike në çdo degë dhe në ndegë, por një mbështetje befasuese të qytetarëve në mbështetje të Partisë Demokratike të Kosovës si zë edhe kundër padrejtësisë së Hagës, si një prej sfidave kryesore me të cilën përballemi sot si vend, si shtet, për faktin që burshtetasit, figurat themeltare të Republikës së Kosovës sot padrejtësisht janë në Hagë dhe ne kemi pa që nuk e ka kurajon asnjë prej institucioneve të shtetit në këtë periudhë të flasë zëshëm dhe të thot asgjë përballë asaj që përbën një goditje të rëndë për themelet e Republikës së Kosovës, për shkak se ushtria qëllimtare e Kosovës... Kusht duhet të flasë, Zotri Fetoshi? Gjykata speciale është votuar në kuvendin e Republikës së Kosovës. Ja u bëjnë këtë pyetje qytetarët? Jo, kjo që po them, Fitore, nuk duhet të lexohet si qëndrim I cili ndërhyn ose atakon atë që ne konsiderojmë se është një padrejtësi 21 vjet pas luftës e cila I është imponuar vendit tonë, mirë po unë besoj që duke qenë se goditet themeli I Republikës së Kosovës, paramendoni, gjithmonë duhet të kemi parasysh konstruksionin e akt akuzës, si ndërmarrje kriminale për bashkët, e që besoj që është ofenduese për popullin e Kosovës, dhe në këtë kuptim mendoj që është së paku detyrë e secilit institucion kryesor të vendit që të shprehej zëshëm dhe të trajtonte me seriozitetin maksimal këtë padrejtësi, duke mos I anashkaluar jo vetëm pra
nuk po flas vetëm për liderët kryesorë të Partisë Demokratike të Kosovës, presidentin Thaçi dhe Kadri Veselin, por gjithsesi për të gjithë udhëhecit e Ushtrisë Shërbimtare të Kosovës, të cilët padrejtësisht sot mbahen në gjykatën e Hagës, dhe gjithashtu edhe për udhëhecit e organizatës së veteranëve të luftës, dhe besoj që kjo është një prej sfidave me të cilat sot përballet Republika e Kosovës, e mbështetja e qytetarëve që ne e shohim për ditë lidhet edhe me faktin që PDK është zëri i kundërshtimit të kësaj padrejtësie dhe i reflektimit qasjes shumë serioze që kjo parti ka dëshmu historikisht në këto 20 vjet sa i përket procesit të shtetë ndërtimit. Po, Zotri Pejsi, çfarë po ju thonë juve qytetarët? Në këto takimet, kam pa edhe takimet të juaja si lista vjosa, por edhe në bashkëpunim me lëvizjen vetëbendose, sepse fushatën e keni të përbashkët. Çfarë po thonë qytetarët të mobilizuar edhe për ju, sepse pam që në gjitha deklaratat kishte një mobilizim të strukturave të qytetarëve? Faleminderit për ftesën fillimisht. Ajo emrusi përbashk i qendrimeve dhe brengave qytetare është se nuk janë të interesuar me dëgju premtime megalomane që është rëndëm të janë mësu me dëgju, për shkak se ata janë ngopë për premtime për liberalizim të viza, për shkak se liberalizimi viza është premtu vitin 2010. Qytetarët ma nuk kanë dëshirë dhe vullnet me dëgju premtime për 200.000 vendet punës ose 120.000 vendet punës, për shkak se dhjetë cilat janë mundësit realit Kosovës. Ata tashmë nuk janë të interesuar me ndëgju as për premtimet se si Kosova dhe të bëhet Zvicër, apo Angli, apo se si do të shëndrojmë Kosovën për një mandat në kopsht me lullje. Për kundrazi, ata janë dëshmitarë që Kosova ka ngecë fatkecish në aspektin qeverisës, ka ngecë në aspektin e sundimit rranet dhe të ligjit, nuk shohin meritokraci në asnjë nivel, të rritë fatkecish gjitha sondazhët të regojnë se mbi 20% e trive nuk e shohin perspektive në Kosovë, si rezultat edhe i shumë rrethonave, po edhe i ketë qeverisjeve të një pasnjëshme që kanë ndodhën në Kosovë. Është premtu, do të të vendet punës, është premtu perspektive evropiane për Kosovën, po nuk është duke ndodhën në realitet. Kam pas premtime mandej edhe për arritjen e subjektivitetit ndërkombëtar, edhe antarësimin e Kosovës në mekanizma ndërkombëtar, për kundrazi mas shpallës pavarësisë Kosovës dhe marrjes mendimit pozitiv nga gjykata ndërkombëtare e drejtësisë në aspektin e konsolidimit shtetësisë dhe subjektivitetit ndërkombëtar, ne kemi shënuar një regres. Prandaj duke pas për bazë gjitha këto fakte, edhe duke pas për bazë mundësitë reale në të cilat ekziston Kosova, ne nuk po dëm premtimet nda para qytetarëve, për kundrazi ne vetëm po dëm një zëtim se kemi me udhëheq ndershëm, me duart pastra dhe se ndëshmëria, meritokracia, respektimi rënit dhe ligjit, ka me kam para kusht për me mujtë me siel edhe një qeverisjet mirë, edhe një qeverisjet transparente, edhe për me vendosë rëndet ligjë, edhe me pas veting për gjyqësorin, edhe për me hapë mundësi edhe perspektive ekonomike dhe investime nga jashtë, momentin kur në kryet institucionave titularve përgjecë në nivel të dikastere, ministrore, kryeministri dhe presidencë dhe të vijen figura dhe personalitete, që kanë kompetencë dhe përgjësi për funksionet që mbajnë, që kanë pastërti, që janë të pakorruptueshëm dhe të pashantazhueshëm. Ju në pozicionin që jeni, zotri Pejsi, po i thoni që nuk mani asnjë përgjësi për atë çfarë ka ndodhur 20 vjet pas luftës? Pse të mbajnë në përgjësi për 20 vjet pas luftës? Në kuptimin e partisë, listës, sepse jo, nuk po flas personalisht, ju jeni përfaqësues. Po, lista do të thotë është subjekt i ri. Që ka dalë nga LDK? Ka dalë nga LDK-ja për shkak të rrethonave që tashmë do thotë i dim. Edhe çështja është që nuk mund të marr as Vjosa Osmani, pa asun personalisht asnjë përgjegjësi për dështimet institucionale në vend, për shkak se as zonja Osmani as nuk kemi pas asnjëherë përgjegjësi ekzekutive. Edhe si të tillë do thotë nuk mund të marrim barrën e përgjegjësisë as për korrupsionin, as për kriminin e organizuar, as për aferat korruptive, as për ndikimin e sistemit politikën, sistemin e drejtësisë, sistemin e gjyqësorit edhe prokurorial, as për dështimet në arenën ndërkombëtare, as për hapjen e çështjes së kufive dhe kontestimin e subjektivitetit të shtetësisë Kosovës, as nuk mundum me marr barrën e përgjegjësisë për kontrabandën në veri, as për mungesën e shtrirjes së suverenitetit. Të gjitha këto janë do të titullarët e institucioneve dhe partitë që kanë udhëheqë në fazat të caktuara
me institucionet dhe që kanë dështu në aspektin shoqëror dhe institucional përmi përmbush pritet qytetare. Zoni Hagjiu? Sinqerisht, desa Zoti Peci po fliste, unë mendova a thu prej nga po vjen. Ta shumë fillim, sinqerisht, ja bona një pyetje shumë sinqert, kanë e përfaqëson, sot, listën vjusa, edhe pse qytetarët edhe unë kom besu edhe kom shpresu që kanë me marrë guximin me dalë më matë si listë, mirë po të qenë plafin e vetëvendosjes edhe me tentu mos me marrë kur fabrizësie për diçka që veç 120.000 ishin në vendet të punës, e din këtë qytetarë që ka bëru për LDK-s në atë kokur edhe kushtimisht edhe Zoti Peci ka qenë në qatë strukturë. Që kënë 120.000 ishin, 200.000 ishin duke të ka qenë i PDK-s. Vendet punës. Dhe më thonë qytetarët e din këta. Por, nëse sot themi që nuk marëm kur farë përgjësi, unë e shofë një gabim shumë të madhë se cilit. Kush ma pak e kush ma shumë, duhet tullet një herë përgjithmon edhe ta kuptoj që kë vend është liru edhe kemi pavarësin prej 2008-es. Tani, a kemi gabime si institucione në vazhdimësi, unë thamë që pu. Por fatkesia duke tentu që gjithë shka është zi, ose gjithë shka do të bëhet bardh, me këto qytetarët janë ngopë. Ne duhet mendojmë dhe të kuptojmë që gjërat e mira ka ndodhë, në këtë vend ka ndodhë, diçka që nuk mund kthehet. Edhe unë mendoj personalisht, është një gjëja jo e mirë, e se cilit qoftë edhe person që mund të udhëheqë një dikastar në qoftë se fillon gjithë shka nga e person. Pra nuk fillon kur gjo me një subjekt politik, për në ato dështimet kushtimisht, ose gabimet që kanë rrjedh gjatë cilës do qeverisje, se cilit duhet të pretendoj edhe qef për para, se me qka duhet t'i del për para qytetarit. Pra në këtë vend, ka ndodhë ushtria e Kosovës, ka ndodhë dhe është votu në kuvendin e Republikës Kosovës, mirë po ka qenë i proces, por në fakt janë dëshmitarë qytetarët e vendit, që ndodhi në kohën e qeverisjes Haradinaj, dhe për gjithë qytetarët e vendit ju kujtohet edhe momenti kur është votu edhe koha, ndoshta kur edhe nivellit larta që kanë udhëheqë kuvendin e Republikës Kosovës, kanë qenë skeptik, jo vetëm se kanë dalë publikisht janë deklaru, por ndoshta edhe në momentin kur është tentu mu votu, pra kanë qenë skeptik se nuk kanë besu. Por garancën që mori Zoti Haradinaj nga Amerika, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra është një realitet. Sot kemi ushtrin, sot kemi tregun 100% që është pronësi e Kosovës dhe nuk është më në tavolinat të Brukselit. Sot vite u dasht që Prishtina, kryeqyteti jonë, të vijë qeverisja Haradinaj dhe të ketë një ligj. Sot është fakt i gjallë që kolapsi energjetik me gjithat ka ndodhë, është hjek pra a i kolaps energetik, sot kemi një pavarësi energetike falë qeverisjes Haradinaj. Tani, a mund të themi që na kemi qenë gjithë shka? Në regull, jo. Pra, ne duhet të mësohemi, qytetarët po kërkojnë për neve, me thonë, kjo është ka ndodhë, diçka ka ndodhë, por të ecim tutje, kush më pak e kush më shumë, ka premtu për liberalizim vizash, por në fakt, mashtrime që ka ndodhë për i bejes, deri sot, kretë kriteret, në qeveri pas qeverie, është të regu që janë plëtsu prej shtetit Kosovës, por në fakt u dasht të kërkohet me ngulm që në procesin e dialogut të involvohet edhe Amerika, që ishte kërkes e parë dhe legjitime derisa u involvu Amerika prej Zotë Haradinaj. Sot kemi një proces tjetër, pra të ecim tutje. Pa tjetër, edhe pse jemi në puhim në fushat nga nesër, nuk duhet para qytetarve me full me këtë gjumë. Përshkak se qytetarët janë dëshmitarët e asaj që në qëfar procese ka kalu vend yun tashtë 20 vite. Ka pas pavarësi, ka pas proceset të njojës, zhvillim ekonomik, ka pasur dhe proceset të shnjohjes. Pikrish për këtë disa subjekte politike kanë kundështu gjdo proces demokratik të këti vendi. Tu fillu prej Rambojes, shpallis, pavarësis, pakus atisarit, ndoshta kretë kjo klim
publike që shkriu, ka qenë edhe ndëm të disa proceseve të integrimit. Aja që ka du me thonë me kompetencë të plot, ne vitin e kalumi patëm dy qeveri, edhe është modeli më i mirë për ta parë se cila qeveri ka qeverisur më smirti. E kemi pas një qeveri e cila për pak dit arriti ta blokoj Kosovën, ta pothuaja se të gjitha bizneset. Ju keni qenë në koalicion? Kemi qenë në koalicion dhe ne kemi kundështu çdo raport edhe në raportet me Shtetet e Bashkuara, edhe me miqtan ndërkombëtar. E kemi qeverinë Hoti e cila në ditët të para të saj, së bashku me koalicionin qeverisës, në ditët të para të saj, e voj Kosovën agent të Shteteve të Bashkuara. Ne e patëm një marrëveshje të 4 shtatorit, e cila u kundështu nga disa subjekte politike dhe nga disa persona të cilët bartin pozitat e larta publike. U shkundështu në mënyrën më jo njerëzore ndoshta, për arsye se duke u tallur në mënyrë jo të denjtë me miqtan ndërkombëtar, u pa që aja marrëveshje për pos garancës së zhvillimit ekonomik na dha dhe njohin më të rëndësishme të shtetit të Izraelit para dy dite dhe u krijuan raporte diplomatike mes shteteve. Pa ja që është më rëndësi është sepse me menaxhimin e pandemisë qeverisja Hoti ka qenë nështë a një prej qeverive cila për 20 vite ka qenë një qeverie cila në rëthana të jashtë zakonshme ka marë qeverisjen. E pa menagjimin e pandemis, edhe është menagjumë njërën matë mirë të mëndshmë me shtetet e rajonit, duke qenë bështet edhe të ekonomis me pakën e rrimë këmbjes ekonomike, po ashtu edhe në aspektet shëndetësor ju e dini që për 5-6 vite nuk ka pas specializant. Edhe shëndetësia edhe për 5 vite tjera do të ishte kolaps. Është arrit në mënyrë, edhe pse ishme në rrethana të pandemis, është arritur që shëndetësia të menagjohet në mënyrën më të mirë të mundshëm. E kemi pas dyfishimin e subvencionave në bujqësi, po ashtu janë bështet për herë të parë, kemi pas vitin e kalum të tash dy qeveri, për herë të parë pasardjes e qeveris Hoti, pas qeveris Kurti janë bështet komunat, për i më këmbje ekonomike, me pakun e 10 milion shqit. Po ashtu kemi qenë ofër qytetarit për kërkesat të ndryshme. Nuk aja që ka është më rëndësi me thonë para qytetarve, pa më varsisht a jemi në rëthana të fushatës, apo jemi në prak të zgjedhjeve të 14 shkurtit, duhet me të regu se shteti ka qenë imbyllur. Ka qenë imbyllur edhe në aspekt të pandemis, por ka qenë imbyllur edhe karshi raporteve me miqtan ndërkombëtar. Kjo nuk i duhet Kosovës. Ne sot po flasim për liberalizim të vizave dhe nuk jemi korrekt me miqtan ndërkombëtar. Do ta diskutojmë edhe këtë punën me miqtan ndërkombëtar, por dua di se cilat janë prioritetet e qytetarëve pasaj. Janë kjo puna e dialogut, apo është mirëqenia atyre, ose jeta atyre e përditshme. Zotri Peci, me siguri që ka diçka, por dua që zotri Fetoshi, nëse keni në këtë... Në ndërlidhur me këtë, në qofë se ose duhet të ndërhyjmë, mundeni të ndërhyni sepse është debat, po. Unë besoj që tani jemi duke dëgjuar dhe qytetarët janë duke dëgjuar për pjekje të afishimit të disa rezultateve për të cilat të gjithë qytetarët e din që kanë përjetuar në vitin 2020 dështimin e koalicionit të shpresës dhe kanë përjetuar dy qeveri të cilat jo vetëm që nuk kanë dëshmu seriozitet e përkushtim në menaxhimin më të mirë të COVID-19 dhe në përpjekjet për t'i bërë ballë sfidave të jashtme të Kosovës si që është dialogu dhe besoj që qytetarët e kanë kuptuar më në fund që një gjuhë populiste e cila edhe këtu tanive që filloj të përdoret nuk është gjuha që i takon atyre elementeve për të cilat ne mund të themi dhe pajtona me zonjen Haxhiu që ne nuk mund të pretendojmë në mos gabime. Gabime kanë ndodhur, mirë po është kretë normale që për qeverisje shumë vjeqare edhe të ndodhin gabimet. Ajo që ka duat të theksoj, ka të bëj me faktin që Partia Demokratike e Kosovës edhe në leadershipin e Kadri Veselit e ka dëshmu që është parti e cila del mbi veten, ka kapacitetet të vetë korrigjimit, sepse ju e dini që Zoti Veseli ka qenë i vetmi lider politik, i cili ka pas kurajon që të pranoj se kemi edhe gabime,
Dhe mbi këtë bazë unë dua të theksoj një shqetësim fiture. Po. Ajo që ka të bëjë me faktin që 14 muaj opozite konstruktive e Partisë Demokratike vazhdon të jetë sikur kohë e shumëzuar me zero për subjektet e tjera politike, të cilat nuk dinë gjë tjetër dhe nuk kanë se si t'i ofrojnë gjë tjetër qytetarëve në komunikimin e tyre me qytetarët, përveç se të targetojnë Partinë Demokratike dhe t'i drejtojnë shigjetat ndaj Partisë Demokratike me qëllim që ta thellojnë polarizimin e shoqërisë, ta thellojnë mosbesimin qytetar dhe të rrisin fanatizmin. Atëherë kur betejë midis parimeve dhe ideologjisë dominohet nga ideologjia, normalisht që politika na çon drejt rritjes së fanatizmit, e unë besoj që ne duhet të kemi kurajon që të lëm anash qasjet populiste dhe të flasim seriozisht me qytetarët për atë që e kemi për detyrë të ofrojmë atyre. Zotri Peci? Po, ndëgjova me vëmendje, do të thotë koleg nga subjektet tjera politike, po filloj prej asaj që ka tha zoni Haxhiu, edhe cilët deklaroj që zoni Osmani ka pas mungesë guximi. Nëse dikush një politikan është personifikim i politikanit guximshëm, është 120.000 vendet punës kanë qenë për LDK-s, ku ka qenë pjesë zoni Osmani. Dhe ka qenë kandidatë për kush po e mohon? Jo, nuk 120.000 vende. Jo, nuk është e vërtetë që ka premtuar kur ka qenë kandidatë për kryeminist. Pjesë se cilës ka qenë zoni Osmani, nuk po duam të bëjmë kështu, e jena në debat, po megjithatë unë ju ndëgjova me vëmendje, ju lutem leja që vetëm se fakt që 120.000 janë premtuar. Është fakt që Vjos Osmani si kandidatë për kryeminist nuk i ka premtuar 120.000 vende punës. Ka qenë pjesë e LDK-s. Është e kryeminist. Është e kryeminist që ju keni qenë kandidat gjithashtu nga lidhja demokratike e Kosovës dhe nuk mund të thirrni sot. Po rregullë kemi qenë kandidatë dhe nuk mund të thirrni sot në atë që e that pak më herët që ne nuk marrim asnjë përgjegjësi për qeverisjet e kaluara, sepse keni qenë kandidatë te LDK. Nuk e pas në rol udhëheqës, do thot personalisht, nuk mund të marr barrë në përgjegjësisë për një subjekt politik të cilës e kam taku. Edhe për shkak nuk më pas asnjë rol. Ne sonte të përfaqësojmë subjektet politike. Po në rregull atëherë do thot kërkosh nuk vetëm mohon të drejtën. E para, me akuzu Vjos Osmanin për munges guximi. Jo, po është nën sensin lojt vetë, për shkak se që një argument të jetë vetë dhe gjë argumentin. Këtë rras që paski qenë vetë kandidat i listë i LDK-s, edhe unë këtë nuk e dita. Po me gjitha ta, do me thonë, përgjësia nuk mund hiqet, sepse nuk jemi këtu të kandidat pavarë. Në fola për përgjësit, pra ndaj përgjësin e merë pjesën e LDK-s e merë deri tani e tukje, mund të folish në qofë se... Po ju adresu dhe të të... Jo adresu kritika, mes tjera është pas që zonja Osmani nuk ka të regu guximi dhe keni prit ju që ka me garu e vetme. Se që është garam zonja Osmani për caktën ajo, nuk jetë te që për mes studios që ja për caktën se... A ka mundësi me unë dëgju? Po, personalisht si lisë, me ndova që guxim kishë me qenë medalë me umatë. Veç po ta të regoj këtë pjesën e hipokrizisë tonë. Po e dim këtë pjesën e... Jo, që po ta të regoj hipokrizinë tonë, se ti po në të regonë, po në e matë guximin, bi bazën asaj pëse s'kemi kandidu vetë. Jo, guxim me qenë vetëm, po pëse sinqerisht, ajo kishë me qenë guxim. Po pëse keni kandidu atëherë ju në zgjedhjet para prake me panin, për dhe këna akën isme. A është mungese guximit? Po e ka qenë transparente, ne nuk e kemi fshef. Pëse qka kemi fshef na? Pëse kemi bo transparente? Na për kundrazi, na kemi bo transparente dhe 10 pikat programore dhe parimore që i kemi dhe akordzu me vetë vendosin. E para. Njërë mas program, zdi s'kem pa... E dyta, ju ne kemi program, dhe gjë, program ju në në tregova, program ju në është zero korupcion, program ju në është mirë qeverisja, program ju në është sundimi randit edhe i ligjit, edhe programi jo nuk nënkupton që në qeverisje ku do të jemi nesër, do të kemi afera korruptive, falje milionshe, edhe vjedhe dhe përmes gjerologarisë bankare përmes tesorit të bugjetit shtetit. Që kanë qenë kolegë tu i të LDK-s? Unë nuk jam unë e përfaqësu si LDK-s të këfjellu një herë. Dhe gjë ki qenë tash, sot nuk kanë qenë edhe, jam krenar edhe për atë pjesën sa kam qenë lidhe demokratike Kosovë, se kom dhonë maksimumin edhe për pjekin, edhe për reform, edhe për punë të mira mbrana institucionove. E për mene Trepqen, unë të kësha inkoraju me shku me i taku minatort. Ne i takuj shpesh minatort, por vetëm pykje. A ka mësi me pas minimumin e kulturës, debatit, se po ndërhynë, se unë muna me ndërhynë gjithë do fjali. Unë muna me ndërhynë gjithë do fjali, por në këtë domenin e natyres të janë dhe të me qenë histerik. Që Trepqa sot është aset shtetnur. Nuk është domenin të me qenë histerik edhe me ndërhynë bashkëbisedusit në gjithë do fjali. Unë ti diskutuve, unë dëgjova me vëmendje, fole për gjendin e mirë në Trepq.
Jo, unë e tinkura jo, i me shku me po banjën, ku pastrohen minaturët. Në të cilët gjendja është mjeruse, është fakt. I në gjonë si kur mes jetës, në shpjesën burrës me cilët i përflet. Aset shtetënur. Po aset shtetënur, po pagat e minaturëve. Është fakt. Në trego pagat e minaturëve, cilat janë shqirësit e minaturëve. Kur një nuk përfundon ajo që duhet të bëjmë ne për minaturët. Po në regull është ajo. Por është fakt që sot ajo nuk është më temë e dialogut. Është fakt. Kush po ta garanton ti që nuk është më temë dialogu? Kuvendi i Republikës së Kosovës. Në qeverinë e Zotit Haradinaj u diskutoi edhe për Trepçën, u diskutoi edhe për edhe për territorin. Po, dhe nuk mund të jetë pjesë. Nuk është ekskluzivisht veç çështja në të cilën ti po i referohesh, po kur flet për gjendën Trepçë, atë shkon për diçka që kanë ndodhur. Shko e shehë për safër me kush është menaxhmenti ato. Shko vetëm sot. Sa kanë kompetencë profesionale me atë. Ti duhet të shkosh çdo ditë aty ti edhe unë sikur shkoj. Jo, unë shkoj çdo ditë për shkak se unë jam edhe asoj zonës. Edhe di gjendjen e zonës çka ke bërë deri sot. Për ta. Di çfarë është gjendja atje? Çfarë keni bërë ju deri sot? Nëse keni qenë aty asoj zonë. Ku na po referohesh ju? Po tash ti kur fa përgjësie s'po merr, kanë për personin. Unë po tregoj se nuk mora më marr përgjësi për kur nuk un pas rrojë. Ti po pret vetëm me çeni ministër, pastaj më thon un marr përgjësi jo. Jo vërtet, kur kam rënë në pjesë në institucion në subjekt politik, pjesë në përgjithësi. Un kam qenë pjesë në subjekt politik. Në politike nuk thuhet. Kam pasur edhe vëllëhec në asnjë nivel nuk kam pasur vëllëhec. Asu s'kam pas asnjëherë. Po personale nuk mund të themi, asnjëherë s'kam pas. Le të shkojmë tutje. Pozitut hese. U diskutuar për sukseset mes tjera të këmbës ekonomike. Nuk shkon kështu. Kosova ka pas, unë nuk jam nihilist me i mohu të arriturat e Kosovës. Unë fillova me listu dështimet institucionale për vitit 2010 e këndej. Periudha e pas luftës me gjithë vështirësitë Kosova ka ecë në arritjen e shpallës së pavarësisë Kosovës edhe në arritjen e numrit njohjeve dhe antarësime në mekanizma ndërkombëtare. Prej 2010 e tutje ne kemi fillu, do të thotë kemi marrë të porzën edhe në aspekt zhvillimit ekonomik, edhe në aspektin e konsolidimit të subjektivitetit ndërkombëtar, edhe në shumë aspekte të qeverisjes, korrupsionit, edhe tema tjera që janë preokupime qytetarëve. U përmend rimëkëmbja. Jo, rimëkëmbja Kosova e ka praktikën, do të thotë dështimin më të madh në aspektin e rimëkëmbjes, për shkak se tek për herën e 10 ka arrit kuvendi i Kosovës me e votu pakon e rimëkëmbës, ndërsa Maqedonia deri në fazën kur Kosova e ka pas një pako i kaptazom si vend fqeri, ka pas 4 pako. Saksisht, sepse kemi diskutuar 6-7, për aty ka qenë edhe përgjithësia opozitës, apo zotë Ripeci? Jo, opozitës. Në një qështje të tilë për qytetarët e vendit, unë e di që është punë e mazhorancës, që ti ketë numre, por në kohë pandemia do duhet të ishte edhe opozita. Ok, në kohë pandemia atër nuk është doshë më rënu të qeverinja hiqë, për me shkak se pas ka qenë pandemia, atër në rase ka qenë interes, mus me kriju destabilitet institucional. Jo, po veç për thash, për i konfrontojmë i ndetë. Përfaqësuesi i PDK-s do të foli për një vështirësi reale, në të cilën do të me të cilën u përball jo vetëm Kosova, po u përball mbar njerëzimi, gjendjen e pandemisë, po e vërtet. Unë nuk mund do të thotë përkundër vërtetjeve që e kam për do të thotë për mënyrën që është menaxhu pjesa e pandemisë, ndoshta edhe nga të prej periudhës kur është fazë do të thotë COVID-19, veç do të thotë më duhet më rikujtu që kjo vështirësitë në menaxhimin e pandemisë, për shkak se statistikat tregojnë që e kemi në nivelin e vdekshmërisë shumë të lartë, edhe fatkeqësisht numri i vdekshmërisë është i lartë edhe tek moshat e reja, ka të bëjë ekskluzivisht për shkak se mentaliteti i partisë të cilën ju sot e përfaqësoni, ka qenë kryesisht mentalitet i orientuar buxhetin e shtetit në asfalt dhe në autostrada, ndërsa nuk ka qenë as arsimi e as shëndetësia prioritet, edhe si rrjedhuaj kësaj ne kemi pas një sistem gati buzë kolapsit për shkak se nuk kemi investuar në shëndetin e kombit, po e kemi orientu vetëm në autostrada dhe në asfalt, për shkak se qashtu ka qenë mënyra më e mirë që është mandej politikanë me dojnë televizor me nga tregu si të gjithë ne i kemë ka 2-3 milion, po nuk i kemë ka nga 2-3 milion. Me njerë se të e mori fjallë merë, zëtë jo, kur fole për populizmi, kësha me qenë dhe të të kurios. U atakua disa e LDK-ja, kështë që përstoj keni një... Jo, në ku e atakova LDK-ja. Unë e fola për një mori i procesës, nuk atakova, nuk atakova asken. Po mes tjera është kësha posë shumë mirë, do të thënë kësha isha kurjez me ditë që ka, do të të po aludohet të populizmi. Në rrasë e qëto që ka unë për i prezentoj sot në studio, është diskutimi qdo qytetare se bashkëbisedusi në gjdo të cepë të Kosovës, unë nuk e di për qëfar populizmi e po foli. Edhe madje nuk po di edhe për çka po folin, për çfarë lloj ideologjie, për shkak se kopja e shtetit, problemet edhe nevojat urgjente dhe emergjente që janë në të gjitha sektorët nuk kanë bën as me populizëm, as me ideologji, pa janë nevoja urgjente dhe emergjente që institucionet duhet me adresu. Zoti Peci e potencoj që respektimin e shtetit ligjor, respektimin e rendit,
përmendi korrupsionin për këto vite. Unë po habitem se lista e Zotit Pecit ju ka bashku një subjekti politik që absolut në programën, në ideologji që proklamojnë janë të kundërta. E para, e dyta, partia në të cilin ju janë bashku lista e Zotit Pecit ka qenë në qeverisje, edhe për pak dit I ka pas dy shkelje kushtetuse. E për pak dit ka rritur edhe në aspektin e shëndësisë, janë shembuj të thjesht, po ndoshta vlen me I përmend, për shembull, në kohën e qeverisjes së vetëvendosjes, një mask ka kushtu 7 euro, tani kushton me qeverisjen e Hoti, kushton 35 cent. Do me thonë, këto janë gjana që mund të shifëm, po ashtu respektimin e institucioneve. Ne e patëm një vendim të gjykatës kushtetuse, dhe e pamë cili subjekt politik respekton rendin kushtetus në këtë vend. Cili subjekt politik respektoj vendimin e gjykatës kushtetuse dhe është letë me full këtu para medjave edhe para qytetarëve me tregu se subjekti caktum ka qeveris gjatë, apo edhe në momentin kur hinë në vetë vendosja, apo në subjektin që jënë bashku këta, I lanë të gjitha gjynohet. Nuk janë këtu janë populizma. Duhet me tregu drejtë se vështërsi këj vend ka pas tashtë 20 vite. Jo, indërum, ne të gjithë kemi qenë pjesë, në kurë dhe rrethona të caktume, kemi bërë pozita të caktume. Edhe ju keni pas pozita dhe tash keni pozitë lart shtetërore dhe nuk mundi me përjashtu vetëm për I përgjësit që ka kalu ky shtet. Edhe unë personalisht qoftë nivel lokal apo nivel qendror. Po ashtu kemi modele edhe të ndryshme të qeverisjes vetëvendosjes edhe nivel lokal. Nuk di pse po shikohet si një prej subjekteve enjoy. Që gara në këtu zgjedi. E kemi komunën e Prizrenit, modelin më të keq qeverisjes në nivel lokal. Merrni shikoni raportin e auditorit, po ashtu e kemi pas mandatin e parë të qeverisjes së vetëvendosjes edhe në Prishtinë. Sa rekomandime të auditorit ka qenë për shkelje ligjore. Kujna po ja tregojmë këta? Po ja tregojmë qytetarëve në kohë fushate për të ndjelur një klimë jo të mirë me subjekte politike. Hajde të garoj me programe të saktume, e kemi pas një vit të vështirë, edhe në aspekt të qeverisjes, edhe në aspekt të mirëqenje sociale, shumë qytetarë jënë përballë ndoshtë edhe me vendet punës. Hajde të prezentojmë me një program sa do pak solid, sepse nuk mund të prezentojmë programe të mëdha për qeverisjen e kaluar, për shkak se edhe shtetet më të zhvillume kanë pas pasoja nga pandemia. E para, unë sincerisht do doja me ditë me zotëriun për folës në qovë se e përfarson ose se përfarson lëvizjen vetëvendosje këtu. Realisht është lista vjosa, sepse duha që e korekt në atës se si e kemi ftuar në emision, por është në një list me lëvizjen vetëvendosje dhe atë mund të konfirmaj. Dëgjoj, por ne nuk mund të debatojmë në qovë se vazhdimisht ai do të thirret ose do të fshihet pas përgjegjësisë në emër të listës vjosa Osmanit. E para, dyta, për populizmin, naturisht që ne nuk jemi këtu për teorizim tani, por edhe zonja paraprake e përmendi qasjen e cila e karakterizon jo vetëm zonjen Osmani dhe zotin Kurti, por të dy subjektet të cilat një prej karakteristikave për e them, ajo që ka të bëj me përpjekjen për me ndërtu opinionin midis të mirës dhe të keqes në këtë vend, për me ndërtu ose me nda popullin, na jemi populli dhe ju jeni antipopulli, dhe ka një qasje e cila lidhet edhe me ju, këtu në qovë se ju edhe në këtë kohë, edhe në këtë ditë, vazhdoni me akuzu për dëkën për gjithë shka dhe për gjithë do të dështim të sotëshëm, dhe mund vjen keqë që ju besoj e dini mirë, e që përmend një liberalizimin e vizave si një prej dështimeve, kure kemi parasysh faktin, që Komisioni Evropian në vazhdimësi, pra qeveria e BE-së, dhe kur Parlamenti Evropian dyherë miraton liberalizimin e vizave për Kosovën dhe këshili nuk e ka aftësinë e vendimarjes për qytetarët e Kosovës, për shkak se aty ka edhe ndeshje të interesave të shteteve anëtare të Bashkimit Evropian, dhe sot ne jemi duke pa një farë qasje kushtëzuese ndaj Kosovës me liberalizimin e vizave si politikë e Bashkimit Evropian. Dhe ju e dini fare mirë që në kohën e presidentit Thaçi ka pas një qasje mjaft kritike nda institucioneve të Bashkimit Evropian, pikërisht për shkak të kësaj padrejtësie që I bëhet qytetarëve të Kosovës, dhe dështimet e Bashkimit Evropian ose paaftësia e Bashkimit Evropian
që të kryjë, të përmbush rolin e vetë ndërmjetësus në procesin e dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, ka qenë në një lloj qasje kushtzuese me liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës, derisa të gjithë qytetarët sot e kanë pa, edhe në procesin e dialogut domosdoshmërinë për fshirjes direkte të Shteteve të Bashkuara si. Po, sa kishte një akuzë do të fituosh. Faktur, jo, unë deshta më lejo vetëm edhe gjysmë minuti. Në kohën e qeverisjeve të Partisë Demokratike të Kosovës, unë jam I bindur dhe statistikat dëshmojnë dhe qytetarët sot e pranojnë si fakt, Kosova ka përjetu zhvillimin më të hofshëm, me rritjen ekonomike më të madhe, ndoshta nga gjitha vendet e Evropës juglindore aso kohë, dhe unë deshta të teksoj edhe një fakt. Ju akuzoj për asfalt, zëtë jo, deshta, vetoshe. Po, esakt. E lidhi me pandemin dhe për atës e shka ka investuar për dëgëja gjatë viteve. Unë jam I bindur që gjithashtu qytetarët e din që arritjet më të mëdha në sistemin tonë shëndetësor, me gjithë sfidat e mëdha që ka, I takojnë mandatit të vetëm të udhëhequr nga Partia Demokratike e Kosovës me Uran Ismailin, pikërisht për shkak të qasjes serioze në infrastrukturën dhe në trajtimin serioz të shërbimit ndaj pacientëve, e që pastaj qytetarët e kanë pa, dakord, nuk dua ta akuzoj sfidën e madhe që paraqet pandemia sistemin tonë shëndetësor, sepse unë jam I bindur që të gjithë punonjësit e shëndetësisë kanë qenë heroj tonë në periudhën e pandemis. Por do ta kishim më të lehtë në kushte më të mira. Në anën tjetër, po, shteti ka dështu. Është vërtet që pandemia ka goditur çdo shtet, por në aspektin e kushteve. Shteti ka dështu që t'i ofronte përkrahjen e duhur këtyre njerëzve, këtyre herojve, me qëllim të menaxhimit më të mirë të pasojave të pandemisë. Zonja Emile, kisha dashur vetëm një replikë të shkurt për arsye se nuk mund të konsiderohet edhe pse jemi në rrethonat pandemisë, unë konsideroj që sukseset më të mëdha në shëndetësi kanë qenë gjatë qeverisjes Hoti. E kemi pa për 5-6 vite nuk ka pas specializime. Po thoja se të gjithë mjekët pas diplomimit ishin duke mësu gjuhën gjermane, është fakt që duhet me tregu për me ikë nga ky vend dhe për me shku në Gjermani për një vend më të mirë punës. Tani më mbi 1500 specializant janë në sistemin e shëndetësisë. Mbi 600 mjek janë të integruar për të punësuar, për të qenë krah i mantillbardhëve të cilët janë në vijën e parë të frondit. Po ashtu edhe mbështetja sa do pak modeste karshi rrethonave në të cilët është vendyn, i është ofru mantillbardhëve të cilët asnjëherë gjatë vitit të kaluar nuk kanë rezistuar për të shërbyer qytetarëve. Unë konsideroj që me qeverinë Hoti ka ju shkthy dinjiteti i mjekut dhe shëndetësisë, përderisa e kemi të integruar pothuajse komplet stafin shëndetësor në këtë rast kur them, flas për mjekët dhe specializantët të cilët kanë përfunduar janë i mjekëve dhe punëtorëve shëndetësor ka ardhur me qeverinë e PDK-s kur PDK-ja I ka ngrit pagat në të gjithë sektorët. Po përderisa pjesa tjetër ishin duke ikur nga Kosova për të gjetur një vend më të mirë në Gjermani për vendimi për specializim. Nuk mund të quhet menaxhim, vjen keq. Nuk ka të bëj fare me menaxhimin. Jo, ka të bëj normal që ka të bëj me menaxhim, për shkak se pasoja të shëndetësisë ndoshta nuk mund të shohim. Pajtuam plotësisht për domosdoshmërinë që sistemi jon të rekrutoj specializant, mirë po apo 5 vjet. Nuk është argument për me udhëtir në menaxhim cilësor. Është argument për ta ruajtur shëndetësinë dhe për t'i kthyer dinjitetin mjekut në Kosovë. Përderisa kishmi mjek të cilët vazhdimisht mësojnë gjuhën gjermane për të ikur nga Kosova, ne ja kemi kthyer dinjitetin dhe I kemi integruar në sistemin shëndetësor. Pesi edhe ju dhe zonja Agjiu dhe pastaj do të kaloj në një pyetje tjetër. Okej, po shkoj kronologjikisht do të diskutime që bën, mes tjera është këtu pat një diskutim mes çmimeve të maskave në periudha ndryshme të pandemisë. Është mirë që gjithë ata që merren edhe me veprimtari politike publike kanë funksione të rëndësishme shtetërore me ditë që kjo çështja e maskave në vendet e Bashkimit Evropian ka qenë problematike se ka para pa kërkush një rrethon të tillë dhe çmimi tani ka variu prej kërkesave dhe normave në fillim, gradualisht ka shku, kështu që është kjo çështje e ekonomisë lirë tregut që tani ka reflektuar në secilin vend të botës. E dyta u diskutu këtu për mos respektimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese, nuk e di për kanë keni fjalën, do të thotë në rast se dikush ka shfrytëzim të drejtën legale dhe legjitime mu ankimune në instancat të sistemit drejtësisë, edhe gjyqësorit nuk e di për çfarë. Ka fjalën gjatë pandemisë zotëri Peci, për lëvizjen e qytetarëve. Ka qenë rasti fatbar në rast se flet për do të thotë për shkelje kushtetuese, të asaj periudhe
partinë të cilën sot e përfaqëson ka qenë pjesë e saj, kështu që nuk mund të më akuzoj dikant tjetër. Po ka qenë vendimi i Ministrisë së Shëndetësisë. Përgjësia institucionale që dioni prej kolegëve më thanë nuk mund të shkojë tek ministrat, kanë një kryeministër sepse kur më flesni ministrat e partive politike i përgjithshme. Qeveria është një nuk mundesh më ndatin mes ky ministri i këtij dikasteri, mundesh më fol kur bën krahasime mes qeverive paraprake, po qeveria duhet më qenë një ose është një organ shkelje 2, shkelje kushtetuese që kanë ndodhur në pak ditë që tregoj aspektet legale se çysh funksionojnë. E dyta, dikush prej kolegëve këto tha se nuk mundesh më ik barrës së përgjegjësisë, do të thotë përgjegjësive institucionale. Roli im deri në këtë fazë do të thotë është veç pozicion i këshilltarit, nuk kam pas përgjegjësi, në rast se flas aktualisht. Jo, përgjegjësisht që duhet të ndjejmë secili duke përfaqësuar subjekte politike. Unë di përgjegjësi për çdo fjalë publike dhe për çdo veprimtari që bëj. Unë biles jam i rishë dhe si, jo, unë jo. Unë ndi përgjegjësi ta zonë, pavarësisht se kam përgjegjësi ekzekutive, edhe si shef i stafit në presidencë, të cilin për 3 muaj ditë, do të thotë unë kam diku që me... Jo, zotri Pesi e kam fjallën për atë që këtë qenë në LDK, që ta bëjmë të fjallë. Nuk mund da unë me konë me marë ti barën e përgjësis. Dhe me siguri keni qenë edhe pjesë e fushatave të LDK-s, keni mbështetur edhe kandidatat të apo? Po, në regullë, kemi qenë pjesë e fushatave, më kam qenë shumë i zëshëm. E keni marë pjesë në programe? Edhe në hartim programe, më kam qenë edhe grup të ekspertve, kam qenë edhe këshëltare i zavens, kryministrit edhe ministrit kulturës, e kom kundështu edhe LDK-n për mbrenda, edhe vazhdimisht kam insistu që LDK-ja mos më ardhë fatkeqësisht në gjendin e të cilën që është sot, mirë po një grup ose një kast e disa individë ato kanë vendos, i kanë dërmarë disa veprimet, e rezultatin e shohu me 14 shkurt. Tash, çështja është që do të thotë përgjësia institucionale, do të thotë në këtë rafshën nuk mund të më ndërmarë, për shkak se po, kam qenë në garë në zgjedhjet e 2019, kam kërku votën për Vjosa Osman në Lidhen Demokratike të Kosovës, edhe nikosisht zotim jonë kryesor ka qenë, që ne synojmë që partitë e panit, si përgjes kryesor për këtë qeveri se me vendosë në opozit, edhe se partneri jonë i vetëm është levizia vetë vendosje. Edhe në ndërko, dhe tëtë ka pas një përmes mekanizmave, përmes skemave, ka pas një devim të vullnetit qytetar, ndërsa Vjosa Osmani, unë edhe shumë të tjerë, mes asaj që fetishizimit partis edhe mes interesit partis edhe të Kosovës, ne kemi zgjedhë të fundit, për shkak se premtimin edhe zotimin qytetar që duhet me edhan, duhet me kriju kulturën, praktiken edhe vedien që duhet me mbajt. Ne për mbajnë fjallën, kemi dhonë zotime publike, në 2019 kemi thonë nuk bëjmë koalicion me partit e panit, për kundërse që nuk kam qenë deputet, nuk kam arrit për pak vota, me gjithat zonja Osmani ka qenë konsistente, ka pas shumë fështirësi, do të thotë është sfidu shumë, edhe do të thotë rrugën e të cilën ajo e ka ndjek, nuk ka qenë një rrugë lehtë, për kundrazi është rruga me fështirë që një lider, po sa qërish një grua mundet me ndjek në politikë, po ajo ka vendus me qenë konsistente dhe me majtë fjallin edhe zotimin publik që ka dhonë para qytetarve, e është shumë mirë që tash me 14 shkurt na do të rikthejme të qytetarit dhe se cili vota e poplit është fjallë e zotit. Tendenca me ju ikë përgjësive në shpi ku keni qenë dhe keni sigurisht benefitet që jeni sot këtu, jeni prej LDK-s, po me thonë që... Jo, pëse unë jam këtu, unë jam falë vetës tam, se nuk do të të... Po unë në fillim thash, me pas gudzim e dalë mu matë... Nuk kam rritë partia mu, unë e kom rritë vetën, edhe jem shkollu dhe jem angazhu personalisht... Po të kishi pas gudzim e dalë mu matë vetëm, atë e kishë mujtë me thonë po fillojmë tash... Gjdo të ditë mojmë vizirata... Po s'keni pas gudzim e keni hymë rena vetë vendosjes, duke u fshe... Kemi pas gudzimin, veprimin që e kena marë, lidhet ekskluzivisht me gudzimin. A keni po që është përnda gjithandej Republikës Kosovës një video kur lideria jote, këtë rast, ushtruesja detyrës presidentes, ka thonë kur në vetë vendosje, kur? A u antarësuzë një asmoni vetë kur në vetë vendosje, dhe në momentin që jam në vetë vendosje, po agjerimin e kryetarit të politike, të cilë thot, jo dje po partia ka ndodhë procesin e paralizimit lizave. Ju sot jeni brenda listës e vetë vendosjes, dhe po të ndoni me ju ikë përgjësive që keni pas në vetë vendosje. Aja ka të që nuk shkon vetë vendosje, kur ka shkon vetë vendosje? Pra, për gjitha ato që ka ndodhë, në qeveri që në shumicet e rasteve ka qenë në DDK-ja, ku ju keni qenë pjesë saj, dhe që e keni gëzut mirat dhe jeni sot këtu, tu ju falenderu në DDK-s, ka shku në vetë vendosje. Pra, dhe njerë, sot nuk keni po. Për DDK-n edhe për shikun në fazat të këtu. Shumë mirë, thatë,
që ne fjallë e publike... Po, që pardia kanë ndërë procesin liberalizimit. Publike është montazh. Pyetje më çfarë ta bëj? Fjalë publike. Ajo vazhdon me vetvendosje. Sot jeni në vetvendosje. Ju jemi në vetvendosje. Ne jemi partner. Sot jeni në vetvendosje. Ne jemi partner me vetvendosjen. Kosova ka dy mundësi dhe dy alternativa. Sot jeni në vetvendosje dhe po tentoni me ju gjitha përgjegjësive që ka pas ish subjekti juaj. Në njërën mundësi e ka që të gjithë ju bashkë. Sot nuk keni as program. Ai e ka shëtuar për secilën tim. Po foli. Gjithë ju jeni bashkë. Edhe një koalicion tjetër, diametralisht keni qenë me ideologji. Lëvizja vetëvendosje dhe lista vjosa. Krejt kundërta, e majta. Nuk kena probleme na me ideologjin, as me politikën e majtë. Nuk kena probleme na me ideologjin. Publike. Ne kena mos pajtime konceptuale dhe ideologjike, edhe po kauza ju në përbashk është kauza shkapja e shtetit. Kauza ju i ka qenë kur me vetëvendosin, sot jeni në vetëvendosje. Jo, nuk është vërtet, kur kemi thonë ju me vetëvendosin, për kundrazi. Ne kemi dhënë zotim publik, publikisht si kandidate për kryeministre, ka thonë partneri imi vetëm është vetë vendosja. Ju keni qenë si këshilltar edhe besoj që nuk ju ka ikë, por vetëm ta përfundoj. Vetëm zonja Agjiu ta përfundoj. Jo, në këtë argument, sepse vazhdimisht po e shoh që zotëria i listës po thirret në mohimin e përgjegjësisë. A do thotë kjo, sinqerisht, a do thotë kjo që ju nesër, sërish të kryoni një listë të re ose të androni subjektin politik, dhe prapë të thoni, unë s'moj asë një përgjësi, sëpse nuk jam, nuk jam, nuk jam të kojë... Amë të regon të një shambull një pytje kështu, shumë të sinqar. Të më të përfundoj, qëfar pjesë të përgjësis, jo se, vëz një moment, qëfar borë dhe të përgjësis, kam unë pëse dhome të dëshmive, është vjedhë në dhome në matë sigur të shtetit. Çfarë borra dhe përgjegjësie duhet me mbajtën për shkak qeverive të kaluame, për shkak se qeveria e Kosovës ka kindapu qytetarë dhe sot në organizatën e Kombeve të Bashkuara ne sot kemi një raport në cilën thotë Kosova e ka shkel iri të drejtat elementare të njerëzit. Përgjegjësinë politike unë duhet me bëj përgjegjësi për lidhjes demokratike të Kosovës një vit më parë. Pse përgjegjësinë? Çka ka deklaruar kandidati i lidhjes demokratike të Kosovës para një viti? Para një viti kandidatja e lidhjes demokratike të Kosovës ka deklaruar zero korrupsion. Ka deklaruar jo partneritet me partitë që janë përgjegjëse edhe për korrupsion, edhe për ndërhyrjen në sistem drejtësisë, edhe keq menaxhim, edhe ndërhyrje edhe për keq menaxhim ndërmarrjes dhe nuk ju kanë zgjedhur si deputet. Mira, mbani ju përgjegjësi. Ju keni qenë në listë, keni kandiduar në listën e LDK-s. Po. Keni garuar dhe keni dalë më mot, qytetarët kanë vlerësuar që ju nuk jeni denj për me qenë deputet. Domethënë në momentin që ti nuk ke qenë deputet në legislaturën e kaluame, ata vetë të kanë njoft. E pse tash veç apo hipokrizin tonë? Kjo është përgjegjësi e një shtëpisë. Ti po më thu, merr përgjegjësi për çka unë nuk e kam? Po ke qenë. Po, unë nuk e mohoj. Unë fituar për 400 vota. Që sot jam tash unë zgjedh këtë proces zgjedhor. Edhe për një vot. Qytetarët më njohin më shumë. Nuk kam pas shumë. Megjithatë, nuk kam pas shumë paraqitje publike, nuk e ka ditë shumë kush. Megjithatë, vendosmërinë edhe përgatitjen e tij akademike as institucionale. Për një qeveri, mas 14, jo, mas 14 shkurtit atëherë shumë ofër jemi. Ishe edhe ti votat e tua, ishe edhe votat e mija, edhe uroj që ti me u pa me mu në kuvendin e Kosovës, edhe më i balafashu i det. Unë jam shumë krenore, zoti Peci, që ju keni dalë, sa herë kom dalë më matë, kom fitu. Ba, në regullë, uroj që të fitesh edhe herë tjetër. Në regullë, ju keni dalë dhe nuk keni fitu. Po në regullë, unë pe e bëj për pjekin e rabës, unë jam fituse, pjetra, atë. Për shkak se i kemi qëndru një linje edhe e kemi mojë të rëmpimin dhe unë kam fitu 4 herë radhazi. T'lutem, 4 herë radhazi. Po nuk është të gora personale, kush ka arritë më bëtë dhe për të të përfaqësu. Po të konvenon, po thu personale, kush po të konvenon. Unë e veqë të regoha praktikën të më. Për në përfaqësone edhe njërë për thamë. Përfaqësoj listën vjosa. Po t'lutem, nuk fillon gjithçka sot. Po nuk po thëmë që po ka me fillu gjithçka. Këtë fillimi jonë, iri edhe i kësoj njësme, është me ndryshu Kosovën, se nuk është qështë personale. Ka nevoj shumë për përmirësime, ka nevoj shumë në çdo sferë, në çdo sektor ka nevoj të punohet ma shumë. Por gjanat të mira kanë ndodhë. Ato që janë të mira, do të mesin të mira, do të punojmë shumë në ato ku kemi pas ngecje. Dhe kështu do të me punu. Prandaj, në kohen e qeverisë Haradinaj, nga ekspertët dhe pikrisht nga ministri i nderuar i financave, zoti Bedri Hamza, sepse unë nuk jam eksperte, ka ndodhur rritja ekonomike më e madhe që ka ndodhur ndonjëherë në qeveritë e Republikës së Kosovës. Më e madhja, do të thonë mbi 7%. Ky është një fakt që mund të matet. A pajtohesh me deklarimin e zotit Haradinaj, në të cilën thotë Nikos Kosovën ton, un ka shoh për shkak se jo mbo bashkë me holat e punës. Edhe një herë. Jo, veç tash, përcaktoj.
Zotja Radina, unë jam e përcaktum, ju nuk jenit përcaktum dhe nuk pujë përmënon. A i ka deklaru që i kam bo gabim se kam hinë koalicion me Ponin. Edhe një. Edhe kretë Kosova më ka sho pse jem shku me hojnat e Ponin. Qeveria Radinaj, pëtrekoj. Ta shu përcaktoni, a ka qenë aje qeveri suksesi, a ka qenë qeveri... Unë nuk flasë kështu. Ku Zotja Radinaj është sakrifiku. Të zbrasta si kur ju, e mos me pas kuptim. Unë pëtflasë për diçka që është fakt. Të gjitha ato gjëra, është fakt që Zoti Haradinaj ka deklaru që kretë Kosova më ka shohë, se unë e kam qenë, e kam bulu hajnin e partive të Ponit. O zotni, ju keni pas kolegë t'juit, t'juit të LDK-s, që janë fakte që janë dënum, kolegë t'juit. Ti nëse thu sot, gjithçka po fillon me ty. A është hap çështja e kufive të Kosovës në kohën e qeverisë së Haradinaj? Është hek pej tavolinë pikrisht pej Zotit Haradinaj. Ku peshetit ato që u hek pej tavolinës? Pikrisht prej tavolinës, në bisedim u hek pej Zotit Haradinaj. Ndoshta nuk e di a ke jetu në Kosovë, ku je tu? Jo, jetoj në Kosovë. Pra, bile, është hek, bile, bile, une, ndarja e Kosovës, une jetë edhe ato pjesë, është hek pej tavolinës, ku ka pas pretendime, dhe nuk ka shku në Bruxelles me boni foto, une si kam lindë në të zonë, si kurse zonja Osmani, i vizitoj gjdo jam. Që e ban shumë të madhe pse shkon e boni foto në Bruxelles. Ne dim se si nga ka trajtu Evropa drejtësat. Pra, Zoti Haradinaj ka shku edhe ka thonë, unë nuk jam për të bërë foto. A e dim se të ka trajtu Evropa? Dhe kërkoj që Amerika të jetë pro pjesë e bisedimeve të qënë për para dialogut dhe sot e kemi këtë rezultat dhe kemi atë marveshen në Washington falë insistimit Zotit Haradinaj. Dhe kemë ngulësisë ti. Arsyeja, do me thënë, edhe e krej këti debati është, sepse edhe në fushatat ditore kam parë këto akuzat dhe kundër akuzat për të reguar se qëfar ka bërë njeri dhe qëfar s'ka bërë tjeti realisht. Kjo është edhe takimi që e keni ju me qytetarët zonja Emini. Dhe a ka ndo një pytje konkrete të qytetarëve duke ditur edhe listuar edhe ato që i mëngojnë në mirëqenjen e tij të përditshme? Apo diskutohet vetëm për këtë punë liderësh të cilët bëjnë akuza kundër akuza për njëri tjetërin? E kemi pa këtu vitin e kalum, mediat po thuja se ju krejt ishin kundër LDK-s, për shkak edhe qeverisjes... Nuk isha me thënë që mediat ishin kundër LDK-s, mediat bëjnë punën e tyre, po flas debatet, se ndoshta orientova në për debatet televizive dhe në për rrjetet sociale. Qeveria ote ishte përkushtuar në punën e saj edhe ishte afër me pak oneri me këmbis afër qytetarve. Aja çka ka qenë që nuk kemi qenë afër strukturës së LDK-s, unë diva keq kur zoti Peci tha unë kam arritur vetë, nuk ka qenë LDK-ja që më ka shty deri këto. Pikrisht janë strukturat e LDK-s, janë aktivistët tanë, janë në ndegët tanë të cilët qytetarët që na bineve në skenën politike. Pa më varsisht profesionalizmit që mund t'i ketë një lider politik apo një person i caktum, në qovë se nuk gjenë bështetje mrenda subjektit politik, a i nuk mund të arri në ta merë për krajën e caktume. Une kisha dosh me pyt... Qatë për ju pysi qytetarët e nga imi? Isha dosh me pyt pa tjetër. Qytetarët janë... Ose e keni bërë këtë që ju e diskutua dhe në tani? Qytetarët janë duke vlerësuar njërë maksimale, jemi çdo ditë në teren, ju thash edhe në fillim, janë duke vlerësuar njërë maksimale qeverisje në hoti, edhe në mbështetjen që ju është dhënë qofë fërmerve, qofë shëndësis, qofë arsimit në përgjithsi. Kuptohet, kanë qërë rëthona të jash zakonshme. Aja që kënë është me rëndësi me thonë si është këthy besimin dhe i shtetit, dhe atë po punojmë dhe përprezentojmë si jemi subjekti i vetëm i cili prioritete kemi shtetin e Kosovës, respektimin e rendit kushtetus dhe rendit ligjor. Ne mund të flasë misante të këtu për temat të caktume, që kanë dole gjatë këtyre 20 vitev. Qytetarët janë të interesum me egzistu shteti Kosovës, me pas me qëta ndërkomtarë këto. Qytetarët janë të interesum me pas një mirëqenje më të mirë sociale, një shëndëci më të mirë, një arse më të mirë. Po, janë të interesum, por a pyetin konkretisht qëfar? Jemi duke prezentuar programin tonë qeverisës, jemi duke bashkëbiseduar me ta, jemi duke të reguar edhe në fushën e ekonomisë, edhe për pakun dhe të rime këmbjes, jemi duke të reguar edhe pikat që kemi në arsim dhe në shëndetësi, dhe pikat ka poja japim kajnë qeverisi sëri. Ky programi për balë këtyne kërkesave të qytetarve, kam pa edhe pse, duhet të thënë që janë të kujdeshëm pak më shumë partit politike në kove të fundit në atës se qëfar premtojmë, sepse duhet të adim që kemi një votuës ko gjatë të emancipuar që kërkon më shumë argumente se si mund të arrish këtë rritjen ekonomike në një ko pandemie, si mund të garantosh një fond kaq, ose si mund të arsyetosh
si mund t'ju arsyetosh bizneseve, sepse kam parë nga gjithë liderët që janë këtu, të cilët janë takuar me bizneset dhe ato kanë qenë më kërkuese gjatë kësaj kohe. Si është programi për ballë kërkesave të qytetarëve? Para se të flas pak për rimëkëmbjen, do desha të them ato që e dëgjova prej kandidatës nga LDK-ja, që ne jemi vetëmi subjekt që e ka prioritet qytetin e Kosovës. Besoj që duhet të shpreh keqardhje për një deklaratë të tillë, sepse në qoftë se flasim për një forcë politike shtetëformuese dhe në qoftë se flasim për një forcë politike transformuese të këtij vendi, unë besoj që të gjithë qytetarët e dinë që kjo forcë është Partia Demokratike e Kosovës. Sa i përket programit të rimëkëmbje, jo vetëm pra motoja jon, nuk reflekton atë që ne dhe ekipet e ekspertëve të partisë kanë përgatitur në ditët paraprake për këtë fushatë zgjedhore sa i përket pasojave të pandemisë, sepse qytetarët e dinë që një pako e rimëkëmbjes është votu dhe për hir të qytetarëve është votu pikërisht nga Partia Demokratike e Kosovës si një lloj përgjegjësie opozitare që ne të tregojmë se ne nuk kalkulojmë në aspektin elektoral, por përfaqësojmë një subjekt politik i cili interesin e qytetarëve dhe interesin e vendit e ka në plan të parë. Dhe duke pas parasysh rrethanat e jashtëzakonshme me pandeminë, Partia Demokratike ka dëshmuar që e mbështet edhe qeverinë kur bëhet fjalë për interesin e qytetarëve dhe nevojat emergjente të qytetarëve të vendit, ashtu që kemi bërë këtë edhe me votimin e projekt buxhetit, pra ligjit buxhetit për vitin 2021, me qëllim që të mos rrezikohej vendi që të hynte në jo stabilitet. Pra, plani rimëkëmbje reflekton përgatitjet serioze të Partisë Demokratike të Kosovës për një program qeverisës, i cili nuk ndërlidhet vetëm me pasojat e pandemisë, siç e thash, por ka 5 prioritete kryesore që nënkupton nevojën urgjente të vendit tonë që ne ti rikthehemi detyrave institucionale në Qeverinë e Republikës Kosovës nesër me Kryeministrin Hoxhaj, jo vetëm për zhvillimin ekonomik dhe mirëqenien e qytetarëve, por edhe për të gjitha sferat e tjera, si që është shteti ligjor, sundimi ligjit. Në planin e jashtëm dua të theksoj një prioritet tjetër të rimëkëmbjes, për shkak se ne... Në 100 ditëshin e parë, dëshironi të avëni Kosovën në skenën ndërkombëtare. Kështu ishte një nga deklaratat që pash në prezantimin e programit sa i përket politikës cilën... jashtme. Por, zotri Fetoshi, e di që Partia Demokratike e Kosovës ka qenë në opozit 15 muaj, por ka qenë kogja gjatë në pushtet. Pyetët për veprimet? Jo, dua të theksoj se e kemi dëgju këtë punën e 4-15 muajshit të fundit në opozit, mirë po unë dua të theksoj gjithashtu faktin që Partia Demokratike e Kosovës ka kultivu në vazhdimësi politikën e partneritetit dhe të zhvillimit të demokracisë, edhe me atë zemërgjërsin e cila na ka kushtu, pra i ka kushtu PDK-s, mos them tani unë, sepse jam rishtës në tek votuesi, pikërisht për arsyen sepse kemi pa pastaj kur PDK-ja në emër të kultivimit partneritetit dhe në emër të kultivimit të demokracisë në vendin tonë ka bërë koalicion dhe i ka dhënë shefin e qeverisë, qoftë LDK-s, qoftë Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës në koalicionin parazgjedhor, pra atë që u përmend si PAN, i ka kushtuar Partisë Demokratike pikërisht edhe me faktin që edhe sot rivalet politik vazhdimisht e potencojnë si adresën e përgjegjësisë për gjithçka të zezë në këtë vend, derisa asnjëri nuk e ka kurajën që ti potencoj edhe arritjet e mëdha me qeverisjet e Partisë Demokratike. Po, në këtë pikën e programeve, kam parë dhe akën, ishte 1 miliard euro, po, fondik, ishte 100 euro për
çdo qytetar, që mos gaboj, sepse sot nuk e kemi shpalosin e programeve në detajin, do të ndalemi në çdo dikaster në ditët në vazhdim, por po mundohem të flas me këto termat e përgjithshëm, kishte një bashkim kombëtar në kuptimin mafa gjatë nga kandidati për president Haradinaj, dhe në anën tjetër kjo gjuha që përdoret edhe prej liderve në raport me parti tjera politike. Çfarë thonë këto për qytetarin? Qytetarët çdo ditë se në fakt në Republikën e Kosovës ne si aleancë udhëheqim me 7 komuna. Dhe e kemi shumë të lehtë ku shkojmë sepse i kemi kryetarët e komunave që ka ndikim edhe kjo zonja Xhiu, qeverisja lokale. Pikrisht. Pikrisht. Nisemi nga komuna Gjakovës. Do të thonë premtimet që kanë ndodhur prej kryetarit Gjini në mandatin e kaluar sot janë diku mbi 80% realizuar. Nëse shkon në qytetin e Gjakovës e shef krenën, për çka për shumë kënd, ndoshta të subjektit tjera ka qenë ëndër, e paralizume, por ajo ka ndodhë. Do më thënë, kemi shumë të letë, kur shkojmë në Deçan, kur shkojmë një nik, në Istog, që kemi pas pëthuese të garantume si komunë, por për 14 vota normal ka, është bërë ndryshimi, me gjithat, janë 7 komuna dhe ne, me punën e mirë të tyre, sepse janë disa mekanizma që kanë vlerësu punën e mirë të kryetarëve të komunave, ne kemi shumë atlet në teren për të pa se çfarë ka ndodhë në nivelin lokal. Dhe ata gjithçka e kanë reale, edhe premtime tona nuk janë diçka të paralizushme, programi jonë është i hartum për ekspertë më të mirë dhe i detajum, edhe bizneset, edhe qytetarët e kanë pasë në dorë dhe e kanë në dorë këtë programë, pra ndaj pogarojmë me diçka të matshme, reale, dhe qeverisja e jonë, dhe më thonë, me cilin do partner, kur do që ka qenë, gjithmonë qeverisja, pra partneri si partner, është një prej, si aleansë në këtë rast, ka qenë që asniherë nuk e ka tradhtu, ose thjesht nuk ka dalë në për ta kundërshtu në vendimet mira, në qofë se ka marë kryeministri, por në momentin që ka pas devijime, atër ka qenë këmbgulësia e liderit tonë dhe normal i kemi vendosë gjithmonë dhe ajo është fakt që janë vendosë interesi i shtetit para interesit por, subjektit. Do shta një shqëtuar do të pyste, si do të insistonte AK-ja ku nuk ka një kandidat për kryeministër, ka një kandidat për president, ne i dim kompetencat e kryeministri dhe presidentit, duke që edhe fushata e Zotria Radina është në atë që po synonë në rolin e presidentit, por si do të beson të një qytetar që këtë programi juj, varsisht me kënd fiton, ose a do tjeti parja a këja, si do të mund të realizoj? Ne kemi pas edhe qeverisin e fundit, edhe pse shkurt, do më thonë, me gjithat në qeverisin e LDK AK. Këtu për i merë një meritat, dështimet në takime jo, me qytetar? Absolut, ne i marëm edhe dështimet edhe meritat përbashkëta, sepse thash edhe njëherë, partneriteti me aleancen, me cilin do subjekt politik, është një prej partnerëve më serioz, nga se Zoti Haradinaj gjithmonë ministrave ju ka thënë prej fillimit, kur mos pretendoni që të vini të ankohi për ato që janë kushtimisht gabime që i keni gjetë. Ju atë pra, filloni. Në Washington kishte mendimin ndryshe. Jo, për kundrazi, po vi deri aty. Pikrisht, këmbëngulësia e tij ndodhi dhe u dasht të kërkohet edhe sot Ujmani, domethënë ka ardhur në një situatë pra që kërkohet një fizibilitet prej shtetet bashkumet Amerike, se jo, mësë ke këmgullësia e zotë Haradinaj, ndoshta edhe ajo pikë, sepse i gjdasht, në fakt i gjdasht mësë jetë fare, në momentin që është kërku të jeket pika e dhetë për njohje të ndërsil, që ka qenë, dhe janë pajtu që të heket ajo pika, të rrgjdasht me njëherë kusht, ta ketë që qështja i manit mësë diskutoj fare. Por kanë dërhy kryetari partijës, për atë po them, sepse thatë duhet ministrat të kenë një kryeministrë, atë e ministrat kanë bërë të... Pikrisht, thashtë edhe njerë, Zoti Haradinaj prej fillimit ka qenë mbështets i kryeministrit Hoti, por në momentin që ka po ka qenë shumë zërshëm, për mes ministra po edhe vetë, edhe kanë dalë gjonat që kanë mujtë me ndodhë jo në interes vendit. Edhe njerë, do më thonë, kjo partneritet dhe kjo seriositet, kjo transparencë, ka bërë që ne kemi dalë kohë më parë me kandidatin për president. Dhe tani nuk ka dukë e pa, sepse nuk është se kemi pritë zgjedhjet në këtë kohë, sinqerisht. Do më thonë, por transparenca thash ka ndodhë gjithmonë dhe është një prej kandidatëve ma transparent, ma
ma korrekt që ka ndodhë në cilën do qeveri, sepse janë punë të matshme që shifen, pra dhe unë mund t'ja se cili për kolegve ato që mund t'ja harrojnë që ka ndodhë në qeverinë Aradinaj, ndër vite. Me gjitha, do më thonë, kjo transparencë edhe korektësi e Zotit Aradinaj si kandidat për president, sepse do të bëhet, sepse do të bëhet president, sepse nuk ka kandidat tjetër që mund t'jetë në krytë e forësat të Armatosrat e Republikës e Kosovës. Pra, ai që bëri ushtrin, do t'jetë edhe komandant suprem i forësat të Armatosrat në qeverinë e Republikës e Kosovës. Pra ndaj, një kandidat dhe kënd e pengën mas shumëti, presidenti Aradinaj nesër, kënd e pengon mas shumëti? Mas shumëti e pengon ish në zënësin, klopën e Vučićit që janë klop e ish Slobodan Miloševićit, pra. Nëse lideri jonë, pra, personi që e pengon mas shumëti Serbin, është përbalë Vučićit për shumë tema dhe mbi gjitha për qeshtin e pambyllur të dialogut, të stërzgjatur, her teknike shumë politik, por në fakt që Kosova kur nuk përfitoj. Edhe Lisa Vjosa shkon me një kandidate për prezidente dhe kjo ndoshta tregon se si do të mund kemi dalë, herët në ofertë dhe qytetarët do të mund bëshin koalicionet në të ardhmen kur ka edhe kandidat të tillë edhe emra. Zotri Peci, unë kam parë edhe takimet e juaja, ishte shumë i bujshëm takimi në Mitrovicë, Mitrovicën e Veriut, kishte një takim ose një vizit në Drenicë që u diskutua pastaj. Pashë në Mitrovicë keni qenë edhe ju. Dhe pashë edhe atë deklaratën që kundështuat reagimin e Partisë Demokratike të Kosovës. Realisht, çfarë ndodhi aty? Dhe çfarë u diskutua? U diskutua për program, apo doli diçka tjetër gjatë rrugës? Jo, diskutuat edhe për program, po para se të shkojnë në përgjigje në radhës, janë dy çështje që pa tjetër besoj që duhet me dhonë përgjigje. Zotni unë nga PDK-ja mës tjera shfoli për transformimin që PDK-ja ka bonë në Kosovë, momenti ku ka orë në qeverin në vitin 2007. Ne do të qytetarët e Kosovës si kanë di, edhe din ato, do të transformimet kanë qenë mëdha, kanë jenë punësu individ edhe pa konkuru heq në për institucione përgjithsi në dërmare shumë të rëndësishme, edhe mës të fillem e evidentua të dështimet, kanë qenë këtë transformime për të zezën e Kosovës. Diskutove për parimsin e partisë në rast se diskutove për parimsin e partisë demokratike të ndëgjova me vëmendje, ndërse flet për parimsin e partisë demokratike të Kosovës që e ka votu pakon për rimkëmbje ekonomike. Unë veç po të ju rikujtoj, me qenë se përsho që jeni i ri në struktura dhe në garë me gjasë në PDK, veç po të rikujtoj që Partia Demokratike Kosovës në qeverin Hoti ka qenë rota rezervë. Se po ma rikujton, kush jeti që ma rikujton? Po ta rikujtoj përshkak se qeverin Hoti... Se ka qenë rota rezervë? Përshkak se e ka themelu vetë Zoti Thaçi me Zotin Haradina në ora 1 në deputetin e 61, që doli tjeti 60, në cilën, jo qëfar populizmi, në rast se është e faktume, që është bo pazar, njërë kundër ligjore, me e bo një djallin e një deputeti konsul për me e bo një qeveri edhe në rast të qësoj e thëni populizëm. Ja, kjo është, ja, e vërtet është dëherë dhe. Në qofë se ju me ndoni që ne duhet të rinduar kryq. PDK-ja, qeverina kole ka qenë... Kër ju e rezekoni raportin me shëbohat, unë mendoj që nuk kemi që përdiskutojmë. PDK-ja në këtë qeveri ka qenë rota rezervë, që ato që doherë kurin reziku disa numrat, kanë qenë disa deputet, ose PDK-ja që në emën të parimsis e ka trajtu. Zonja Haji ju diskutoj tash mes tjerash që unë është legale dhe legjitime ambicja e se cilit për qenë president, këtë rast dhe unë nuk kom kundur dhe kandidimit e Zotit Haradinaj për president. Jo, unë e thamë, veç ka përmonë. Po pikërisht fakti që dhe subjektet kanë... Jo, ekskluzivisht, veç dhe gjëmë dërin fond. Po, kur fole, jo, kur diskutove... Sepse kush është me i denjë, se sa Zotit Haradinaj me qenë komandant suprem i forësat të Armatosrat Kosovës. Jo, me thënë një diçka shumë të rëndësishme. Pikërisht këto, kjo është oferta jo. Unë nuk pe kontestoj që e mundet me qenë, po unë jemi bindën që shefe e forësat të Armatosrat Republikës Kosovës ka me qenë Vjosa Osmani. Dhe unë e di se ajo ka përgatitje ma adekuate me përfaqësuar Kosovën në arenën ndërkombëtare që do të jetë në kryet forësat të Armatosrat. Edhe ju e dini këtë. Vjosa Osmani ka qenë president, edhe është përfaqësimi ma denitoz, edhe në Kosovë, edhe në përfaqësimin jashtë Kosovës. Edhe këtë, jam e sigurt që edhe ju e dini. Në jepni veç një minutë një shpjegim, për shkak se, mes tjerash deklarove që, ju supozoni se duhet me qenë Zoti Haradinaj president, për shkak se, pam leon atër ta, edhe jepim mendimin, dhe në fundës po të rëju në juve. Nuk kemi prit pasit hymë, mrena një ombrella dhe dikusht
ta qetë sa o, për me thonë. Brena, po jashtë, ajo është ambicë iluzore, ju vazhdoni me ato t'juin, po nuk realizohet. Ashtu ju kanë... Ajo është ambicë drejtë se cilit, po është iluzion edhe gati utopi. Por edhe ju e dini që Zoti Aradina do t'jetë president. Nuk realizohet ajo. Po, jo, mes tjera është, jo, mes tjera është, mes tjera është, zoni Hagjiu, thashe. Sepse Ramush Haradina, Ramush Haradina, si president, është personi, jo është personi, personi ma adekuat për një kundërvy, kundështis së Serbisë. A deklaru kështu? Për kryer gjithmonë, sepse e keni po, nuk e di a keni po. Ma li janë vesh 5 sekunda ta të regoni fakt. Nuk e di a shifni se kënde pëngon më shumë. A ma li janë vesh 5 sekunda një fakt. Që a subjekti, jo subjekti ju, po individ brenda listë të sujtë. Zoni Agjiu, kam një pytje shumë konkrete për ju. Një pytje shumë thjeshtë. Më meritor, që do tjetë në kryet forsa, farmatos rrash, aj që ka për në shtrinë në Kosovës. Ako mësi me ta bo një pytje shumë thjeshtë si në debat. Deklarove që Zoti Haradinaj si president është figura ma e duhur për të mi u këndërvyn Vučićit. Këta po e thënë qytetarët kudo. O, qytetarët e thënë me të 14-in, po të si individ, apo ma jep që të përgjigje, se deklarove që Zotri Vučić, do të thotë Zoti Haradina është më i denjë ju kundërvi Vučićit për shkak se Vučići ja ka drojën Zotit Haradina. A deklarove kështu? Në fakt që e din çdo qytetar i vendit e dini edhe ju. Në rregull. Atëherë si është e mundur, si është e mundur që në rast se Zotri Vučić e ka kundështarin kryesor në Kosovë Zotin Haradinaj, si është e mundur që ju e prit 5-6 orë listën srpska prej Serbisë për me ardhmë kuvendin e Kosovës me amësu Zotit Haradinaj me qenë kryeministër? Osmanin. Me qenë kryeministër? Zdi, nuk i qenë deputete, nuk po i din gjonat. Pra ndaj në dëgjë mirë. Më tregon, lista serbe, unë tregon ta kryesus, ka votu Vjosa Osmani, kryetarin e kuvendit, Vjosa Osmani, momenti kur vije propozimi, momenti kur vije propozimi, është kjo fakt, momenti kur vije propozimi, koalicione se partia e parë, jo vetëm se ka votu, ajo është qështje e krymës, vendimi gjykatës kushtetuse, veç duhet me aprovu, ose duhet me u bloku, themelimi institucioneve. Për listës serbe, ka dalë në kuvendet dhe i ka thonë Vjosës, më ke lutë, publikisht, a i ka dalë në fërdorën e kuvendit, edhe i ka thonë, ka dalë, për mu personalisht, ka qenë një rrim. Unë ju kam të regu me ko, listës serbe, po tishim ne bashkë, si shqiptar, lista serbe nuk do të ishim pjesë aty. Unë nuk i besoj listës serbe në raport me Zotin Haradinaj, po të tregon unë jam dike, a ma shumë i besën listës serbe në zonjë, sepse i kam besu shumë kryetarës kuvendit. Po më tregon si është e mundur që lista serbe nga zyra e Vučićit erdhi votoj për Zotin Haradinaj kryeministër, edhe pse atëherë është personi më jo i papërshtatshëm për. O zotri, nuk keni qenë kuvend, është fakt që lista serbe ka votuar jo sa Osmanin për kryetar të kuvendit. Dhe lista serbe u votuat i kuvendit. Është e kuvendit në çdo moment që propozohet nga partia se po serbe, unë besoj që nuk e kemi me rast. Zotri Peci, po marrë të lutem, përfundoje të lutem, çfarë do të ketë qeveri? Rrecitë e zgjedhjes së zgjedhjes më interesant sepse ju pash se keni qenë edhe ju aty, jeni nga Mitrovica, çfarë ndodhi? Po kam qenë të para, raportimi i disa mediave ka qenë jo korrekt, për shkak se kanë deklaruar që edhe deklarata e Partisë Demokratike të Kosovës, mes tjera thotë që është një turpnim, edhe janë largu nga, ose i kanë përzon nga veri, nuk është e vërtet të thotë të shtunë, ne kemi pas 8 aktivitete Mitrovicë, që kanë fillu prej orës 11 dhe kanë përfundu dikon pas orës 19 ose 20, edhe aktivitetet i kemi pas gjdo një orë. Njëri prej aktivitetet ka qenë takim banorët e veriut të Mitrovicës, banorët e kodrës e minatorve, urës e gjakut edhe do të thotë lokaliteteve tjera të veriut. Ne kemi pas një bashkëbisedim me qytetarë, ata i kanë shpreh brengat edhe shqetësimet e tyre. Po kishte një video zoti Pesi. Po kishte video, do të thotë ishte një numër i do të thotë i huliganëve, do të thotë që janë pjesë e strukturave të ndikuara nga Serbia dhe nuk besoj se pse dikush mundet me prit një entuziazëm, një kundështi të prezencës së zonës Vjosa Osmani dhe zotit Kurti në veri. Po ndrenic çfarë ndodhi? Ndrenic nuk e di përveç as nuk kam qenë në atë aktivitet, ajo që ka muna, ajo që ka kompo, do të thotë pjesa më bizare e këtë ngjarjes në Skënderaj është mënyra se çysh Partia Demokratike e Kosovës përmes komunikatës e merr përsipër pjesën e pjesën e një incidentit të tillë. Do të thotë kjo ishte shumë e papranueshme. E dyta ishte e paprecedent se si mundesh me deklaru që prezenca e policisë Kosovës paraqet për dikan në një zonë ose në një komunë caktuar paraqet provokim. Por nuk shkon zotri Kurti me një si speciale gjithkunda, jo. Zoti Kurti është ish kryeminist dhe shkon në përcjellje të policisë Kosovës, sikur se shkon zoti Haradina dhe shumë
titullar të institucioneve që kanë qenë pjesë e përgjegjësive institucionale është detyrim ligjor I mbrojtjes së afërt I policisë Kosovës që edhe pas përfundimit të mandatit për një periudhë caktuar kohore me kanë pjesë. E kuptueshme, vetëm e patëm këtë dilemë. Për shkak se kjo është çështje e sigurisë në vende të tjera apo ishte vetëm në Drinicë. Shkon kështu edhe në Podujev, në Pejë, në Gjakov. Në të gjitha lokalitetet, do të thotë shkon me policinë. Krerët e partive politike që kanë pas përgjegjësi institucionale, mbrojtja afër policia Kosovës I shoqëron. Kështu që është e paprecedent, do të thotë me pas argumentime të tilla edhe me pretendu me ngjall revolt edhe paknaci edhe tension në garën politike, për shkak se kjo vije ekskluzivisht për shkak se të gjithë po I lexojnë shumë mirë sondazhet, edhe janë në kuptimin në një Zoti Fetoshi, ke diçka më shtu sepse tha e keni marrë përsipër si PDK një ekses të tillë apo vetëm shkurt për dia demokratike. Sepse nuk duhet mes bërç për Shpikim. Jo, unë do doja që ta përmbyll sepse Po, e përmbyllëm sepse do të jetë natyrisht ai ka qenë një reagim I qytetarëve ndaj të cilëve Partia Demokratike normalisht që duhet të tregojë mirëkuptim duke pas parasysh edhe provokimet me njësi speciale edhe provokimet me një gjuhë e cila është veç e kësaj liste prej të cilës vjen edhe zotriu, edhe unë desha t'i them vetëm një gjë kur e përmendi atë me shprehjen e rrotës rezervë të qeverisë Hoti, unë nuk besoj që qytetarët nuk e kanë parasysh sot ato që po ndodh me kretë historinë e Vjosa Usmanit dhe listës së saj, e cila nuk është gjë tjetër dhe do t'i përgjigjesha njësoj si rrotë rezervë e Albinit tani në listën e vetëvendosjes. Për ndryshe dua ta përfundoj, nëse jemi në fare në fund. Po, jemi në fund edhe zonja Albini do ta ketë fundin, lutem. Unë besoj që Ndërsa rrotë rezervë ju keni qenë qeverinë Hoti, e keni zënë Amini, të lutëm. Me pazarët pesta. Nuk është mirë me cilat pazare të lutëm. Me pazarët pesta. Qeveria Hoti ka ardhë si kërkes e me qëta ndërkëntarë. Këta duhet me pas guxim edhe me thonë. Qeveria Hoti duhet me thonë se qeveria Hoti ka ardhë si kërkes e me qëta ndërkëntarë për me rujt këtë shtetë. Faton duhet me thonë, nuk ban me spekulu, me pas qenë këta pjesë e qeverisë Hoti, nuk ishin prit 6 seanca me votu edhi me këmbjen. Tu kisha lutë mos dezinforma me qytetartë kështë. Unë po dezinforma Të lutëm, 6 seanca nuk e kanë votu ligjin përri me këmbje. Me pas qenë pjesë e qeverisë, ka këshin votu seancën e të para fusha lutëm. Dhe me tregu drejt me qytetartë. Jo, po dezinforma se po thonë ka qenë pjesë. Kosovës ka deklaru, unë jap votën për këtë qeveri për shkak se mbrom në shtëpinë time ka qenë zoti Hashim Thaçi dhe Ramush Haradinaj dhe se për zotin Hoti nuk kisha votuar për shkak të këtyre dy individëve që kisha votuar. Më vonë kur zoti Thaçi është detyruar me vonë ndërhiqje, ne kemi pasur mënyrë të kundërligjshme djali I deputetit djali ose gjithë konsul. Kështu që është një ditë para edizionit që është një rrugë e qytetarëve të gjithshëm që ti evidentoj se faktoi shkelën dhe marrit që I kanë bërë. Nuk është e padrejtë të caktuar për themelimin e kësaj qeverie. Nuk ka, vetëm një pyetje. Dua të kem argumentet, po. Lutem, vetëm një pyetje, zoti Beci. Duke qenë qytetar. Duke qenë qytetari I Mitrovicës. Me pa durim me pres katër. Zoti Beci, duke qenë qytetari I Mitrovicës, ju dhe zonja Osmani. Çfarë keni bërë ju për qytetarët në tregun e Mitrovicës që e dojnë me qira që 21 vite? Po. Çfarë keni bërë ju edhe zonja Osmani për qytetarët në Mitrovicë? Jo, më tregon atë çfarë kanë bërë qeveria që deri tash lacove. 10 milion euro janë paguar për sepër listën, more futen atë listën e sukseseve të qeveria ju I fali kurti. Në atë kohë 10 milion euro kanë shku për serbt ju I njihni. Serb në veri, kurse qytetarët shqiptar. Unë këtu nuk jam as përfaqësues. Unë këtu nuk jam as përfaqësues I qeverisë kurti, por rasti tim flet për sukseset. A e keni ngritur zërin për sukseset e qeverisë Haradinaj? A janë tregon cilat janë çfarë bëri për ta? Ata paguajnë rrymën, ujin, për llogun, qiran e paguajnë që 21 vite. Kur ju keni deklaruar diçka për ta? Kur ju keni bërë diçka për ata qytetar? Kush jena na? Të Mitrovicës. Kujna për referohesh? Ju zotë Mitrovicës. Nuk besoj që kjo artë këtu. Unë jam prej Mitrovicës. Po pikrish se jemi në Mitrovicës. Unë jam shumë të kam qenë asambe. Në komunalin e Mitrovicës edhe e kom ngrit zonën që herë rrymën e paguajnë vetë kurse tim tregove. Kështu është një ditë para fushatës zgjedhore të nderuar shikues, po e përfundoj. Faleminderit zonja Agjiu, zotri Fetoshi, zotri Peci, zonja Amini. Falënderit shumë që ishit në këtë studio. Do të jemi nesër me nisjen e fushatës para zgjedhore. Dërsa në vazhdim do të jetë kolegu im Bashkim Vishaj, të ftuar do ta ketë zotri Gazmend Muaxhiri, kryetari I komunës së Pejës, do të jetë përballë analizëve. Qëndroni me RTK.